Ndodhën sot në qytetin e Korçës festa e madhe e birës Korça, një ndër festat më të mëdha që shënjon si vjet vitin e 17 të saj. Për 5 net me radhë, një atmosferë e hareshme do mbizotërohet në qytetin juglindor ku pritet mbi 100.000 vizitor. Lorena Kodra do të na njohë me përgatitjet që ka nisur për festën që do të përqendrohet te terminali dhe shtëpia e birës. Lorena, të përshëndes, deri ku janë përgatitjet për festën e birës? Ku do të përqendrohet pra ajo kryesisht? Po, ne aktualisht ndodhemi në terminalin autobusave, këtu ku për 2 orë do të startoj festa më e madhe verore në Shqipëri. Festa e birës për të shijuar padyshim pijen më të mirë dhe më të dashur të festës, birën Korça. Korça për 5 net me radhë do të mirëpres qindra mijë turistë vendas dhe të huaj, të cilët do të shijojnë çdo mbrëmje atmosferën e jashtëzakonshme që dhuron festa më e madhe në Shqipëri me birën e parë shqiptare, birën Korça. Jo vetëm në terminalin e autobusave, por një tjetër kënd i rëndësishëm i festës së birës është padyshim shtëpia e birës Korça. Në këtë kënd, po kaq të rëndësishëm, turistët do të kenë mundësi të shijojnë muzikën live me serenatat e famshme korçare, birën e freskët Korça që vjen me një çmim promocional për netët e festës, gatime tradicionale dhe një ambient fantastik familjar dhe jo vetëm. Gjithmonë në fakt ndër vite turistët e kanë zgjedhur shtëpinë e birës për t'u ndjerë sa më pranë festës dhe për të qenë sa më komod me shërbimin dhe mikpritjen nga stafi i birës Korça. Këtë vit, për të qenë sa më afër qytetarëve dhe turistëve, birra Korça kanë në dispozicion 12 stenda që do të shërbejnë për të kënaqur çdo kënd me shijen e freskët të birës Korça. Vitet në fakt kanë treguar që birra Korça pa diskutim është pija e preferuar e turistëve vendas, por edhe turistëve të huaj. Janë 17 vite suksesi, pasi nga viti në vit, kjo fest ka arritur për masat e saj, duke kthyer në një nga festat më të mëdha verore në Shqipëri, që do të mirëpresë mbi 100.000 vizitor. Jo vetëm në qytet, por edhe në fshatrat turistike, të gjitha hotelet, bujtinat, shtëpit pritse, janë të prenotuara nga turistët vendas dhe të huaj, që do të shijojnë festën e birës. Në natën e parë do ta çelin siparin e festës së birës këngëtarët e njohur si Ylli Limani, Lorenz Hasrama, Irkenc Hyka dhe të tjerë. Ndërkohë që përgjatë këtyre netëve në skenën gjigande të terminalit të autobusave do të ngjiten emrat më të njohur të muzikës shqiptare dhe të huaj. Emra si Elvana Gjata, Vëllezërit Prifti, Eugen Pushpepa, por edhe emra të huaj të tjerë si grupet No Mercy, La Bush, si dhe yjet e muzikës greke dhe Spina Vandi dhe Keti Garbi. E në fakt, sot dhe në ditët në vijim, Korça do të jetë epiqendra e festimeve për të festuar me birën Korça, birën e parë shqiptare në terminal këtu, ku do ngjiten yjet e muzikës shqiptare dhe të huaj, dhe tek shtëpia e birës Korça në një tjetër vend pa aq të rëndësishëm, ku takohen dhe harmonizohen së bashku natyra, shija e freskët e birës, gatime tradicionale, muzika live me serenatat e famshme korçare. Mirë, Lorena, të falenderoj shumë për të gjitha detajet dhe informacionet që na dhe mbi këtë fest kaq të këndshme që feston dhe vitin e 17 dhe urojmë që të ketë sa më shumë pushues dhe të jetë sa më bukur. Faleminderit. Faleminderit ju.